ndodhemi në lagjen 12 në zemër të qytetit Durrësit. Apo jo gjatë? Ju prezantoj përshitje një vilë 4 kashe me 100 gradë. Të gjithë ju që doni të investoni, kjo është pjesë shumë e rëndësishme, dhe është i gjohë shumë e rrallë, po ju japim një mini pallat 4 kate në qytetin e Durrësit, e cila është me dokumenta. Ka 3 apartamente, një garazh madh për 3 makina. Mbi 3 makina të tjera. Çmimi 350.000 euro. Jemi të gatshëm, shkojmë direkt për balë noterit. Kemi mbi 340 metra ndërtim, pra si të gati 1.000 euro për metër katror. A mendon që t'ju ujmë sy gjithë së bashku, unë marr telefonin Pa dhe tjetër. vazhdojmë nga bashkë. Ja t'ju shpjegoj. Është gjoja më interesante, është punim bashkëhor. Shikoni pak, ma ndiqni videon. Ndodhemi afër shkollës Çemalmici, ose nga stacioni treni 3-400 metra jemi nga këto. Si fillimisht do dalim cepëm cep Gjono, do dalim cepëm cep që t'ja shpjegojmë qytetarëve. Kjo është garazhi, ka di parë, gjithë me garazh, apo jo Gjon? Gjithë nga garazhe 3 makina zë këto. A ti mund të përdush shkapet shtyp më vërtet. E lartë është 2 metra garazhi. Sa dush? Ne Gjon me gjime po flasim për 350.000 euro, po janë 4 kate. 4 kate. Është me truall. Tash i dalim pak nga krau tjetër. Në katin e dytë kemi apartament 1+1, fakt mund ka 2+1. Nuk e shohim në atë momentin sepse ka qera gji brenda, po i tregojmë pak nga jashtë. Se përpara kemi lëlysh nga brenda. Pra, Ishte mërësojmë shtëpia plot. çdo apartament mund të bëhet i veçantë. Kati 2, i ka shkallë të veçantë. Është për 2 familje, për 2 vëllezër ose për 2 benzinekër. Është gjithë kjo provë. Siç po flasim, me të vërtet çmimi është 350.000 euro, por tani dihet që 3 apartamente bëjnë 350.000 euro. Këtu jemi në lagjen 12, në lagjen punim bashkëhor. Gjono, hajde do shikojmë katin e dytë, si është organizuar. Urdhëro. Pa tjetër. Janë 2 hyrje. Të dalim në katin e 3, se katin e 2 e kemi në tjetër. 2+1. Super apartamento. Brenda një vile ofrim shitit të mobilume. Sipërfaqja çdo kati është 86 metra katror, mos e harroni. 4 kate nga 86 metra katror me dokumenta. Nga trullet gjitha. Kjo është dhoma me bajo. Po, ja të tregoj pak dhomën. Vetëm këto pajisjet e kësaj dhome hiqen, këto mobiljet. Këtu është banja e madhe. Gjithë kjo kuzhinë. Këtu është dhoma tjetër. Pra 2+1 kati 2. Ka këtu është veranda që ti Veranda afrim, nesër pas nesër mund ta bësh komplet me xhom. O, gjithë kjo verandë. Se ke nevojë për ndryshime, ke çdo lloj mundësie. Vazhdoni na ndiqni videon. Jemi të gatshëm të kapim dhe të çojmë ke noteri. Apo jo Gjon? Dalim të kati 4, shit çka hapësirë ka. Kati 4 është si bujtina afrim. Po, shumë bukur, mrekulli. Shikoj ka shkallët, edhe shkallë për katin e 4 mund të bëhen nga jashtë. Po, mund të hanë çdo Ka opsion. Zotëria ka pas si bujtinte. Shumë e bukur. Hajde afrimë si që nga këtu kati 4. Ta manë bujtin. Gjithë kjo dhomë. Katin e 4 të kanë ndarë 1+1. Super. Banja madhe. Me vask. Është gjithë kjo verandë. Gjithë kjo verandë lulishte. Parkim. Nga ana këtej bëhen shkallë për katin e 4. Projekti. Po dush me heq nga brenda. Kjo është i mirë për 2 familje, sepse ka shkallët, kati 2 i ka shkallët veçantë.